Se ky po don vëmendje. Ky po don gjithçka, më ka po mu që unë jam shumë e klikume, edhe tu këshyrë me marr, po mos me lon aludime te populli. E mu po më pengon, më përfshi dhe më përly një diçka që s'u konë s'është as ka më konë kur njëtë. Se nuk është kategori e shpirtit tem, nuk është kategori e mentalitetit tem. Do të thonë, s'pe thom kategori në kuptimin e fizikut, për bukuri, s'po thom në kuptimin e asojna në gjona materiale, po thom në kuptimin shpirtnor që nuk i përshtatet shpirtit tem. Është njerëzore dhe normale se cili me gjithë veten, sikur ti kur më the për Albën për shtratin, me njëherë pa mendu dy herë të më thonën. Këtë është me ardhë nalt, sot më thonë po du me ardhë nalt, derën e ki hapën. Nuk muj me ta ndalu me kom përshtatesh ti. Nuk kom drejt me ta, as me ndërhy, as me ta ndalu, as me të përzi. E ki drejtën lirin e botës. Edhe du të me ditë njëri pak çka do drejta se mungesa e mosdijes, çka është e drejtë, çka është e drejtë, me ndërhy në gjona personale, jo personale, që tu janë një shkaktar i madh që njerëzit bojnë gabime më të shpeshta. Edhe kjo është një shkaktar. Apo kupton, do të me ditë njëri limitin. Edhe Benit, tashti poshtë aty kur ka postu që të fotografin pse dhe me kjo ka shumë hapësirë mediatike, a është psikolog, a çka është, mas pari ky u dalë edhe vetë, ka jep edhe menime edhe vetë. Jo një televizion, por shumë televizione. E qysh po jo për mu, për vetën e vetë. Për në debat, ishte në tema ndryshme që janë caktu për televizioneve. E tash qysh po më kesh ti mu kur ti e bën njëjtin veprim. Edhe ti e kon pjesë e temave dhe debateve të ndryshme. Qysh po më kesh ti mu kur edhe ti e bën njëjtin veprim. Në një, në dy, na nuk jena shku me dhonë mendime profesionale aty, po na jemi shku me dhonën, do me thonë, mendimet tona. A i merr dikush për baza, jo, është e panevojshme. Po, normal. Për derisa na s'kemi cek emra askujt, ose nëse jemi përla me dikon, jemi përla drejt për drejt, aty nuk shëndëron kërkon e keqja. Jo. E tashti, për shembull, mu ka dhe persona këtu që më thanën, ti besoj ta që e ke lon me ta, mu po më pengon më përly, për një diçka, kur unë një njeri, do më thonë nuk e shas një minutë. Po Se nëse unë jem lojtare, që për shembull Alba po lu me të tënë se e ka qëllim synim lojën, unë s'po luj me kërkon, me njët. Unë jem njeri mas pokti që mërshin debate se nuk o pjesë e natyrës tem me bo lojna, me kop sene, me mshif sene, me prek në familje sene. E di kur e kisha prek një njeri në familje, nëse i pari më prek. Nëse i pari më prek, nashta edhe isha përmbajt, nashta edhe s'ja kisha kthy, po nashta edhe ja kisha kthy. Po e para, unë nuk shona kërkonin Benit me ngacmu. Nëse unë e bëj një gabim, unë s'po them që nuk bëj gabime, jam për asaj me kërku falje, po me kërku falje me marrë vesh një herë për gjithmonë edhe mos me përsërit gabimin kur ma. Nuk ka kuptim falja nëse nuk është pjesë edhe sinqeriteti me gjithë faljen. Nuk ka kuptim, Benit. Nuk ka kuptim. Edhe që kështë të thonën, tashti tjetra mu më ka shkrue 3 here në Instagram. Që ka thonë? 3 here ka qu zemra. Tashti, pse po më qon zemra? Unë se këtë shkuptoj zemrën, Benit. Po s'ki kur gjoti me mue. Edhe ajo do të më argu për një arsye, dy sene ki. Ose kur e veçon një njeri, e vlerëson, ose kur do m'ja shpreh një simpati. Unë kur t'ja qeni zemër dikujt, e menoj 2-3 herë, dhe çfarë ngjyre plus. Se zemra ka të Po, mos më qo ti mu syt me zemra, mos më qo komplet ti me zemra. Tani ka thonë një ti ma ke prej familjen. Ti nëse don sa shumë familjen tonë, nëse respekton familjen tonë, krijoje një lloj kornize, edhe mos dil jashtë kornizave, tu e di që ti e ke kriju një familje. Edhe që e din që je veti treti, veti katërt, ose i pesti. Amo, unë nuk muj me ta mohu për gjona që ekzistojnë. Plus që të qajo fotografia ka shkrue në për komente me tik të kaltër, tiku i tina, se tha jo se më konë nëse pranaj, se unë fjallën sy unë ja kum thonë me një herë, se kur ja thom njerit në sy me fullën mas shpine musmani, se unë ja kum thonë që do të m'ja thonën. Ka bu për mu kjo është shpifsja e produksionit. Do me thonë që po thot kjo Alba, po policanë për jashtë, ky i ka pri për jashtë që lidhet me mrena. A e kupton? Këtu nuk o tema veç për jashtë. Ky i ka pri seneve për jashtë që lidhen mrena me formatin e tillë që jemi pjesë e qëtij formati. Kush je ti me thonë ti, dhe me unë edhe ky kena me kon pjesë e qëtij formati, me dyshu njerëzit që unë kam diçka me ta. A është në rregull ty mu të afru veç me bo një foto edhe masanej me përdor me lloj-lloj qëllimi, me lloj-lloj tendence, Benit. Kjo është arsye. Tjetra, ma boni tha ti me mu tha kenej ta 2 orë, para me 2 orë, që është dëshimtar moderatori, që unë ato për herë të parë kom pa që aty në televizion, do më thonë labin, edhe se kom pa kurr, kështu live. Live se kom pa, do më thonë kurr. Edhe është i pranishëm, se besoj që qaj televizioni kanë me hapë qitë lloj teme, se dëshimtar. Janë dëshimtar. 5 herë e ka lyp fotografinë teme. E ka bu me tendencë. E mu po më pengon mu më përfshi, për gjana që nuk du më përfshi, edhe po më pengon, do më thonë me pas dyshime të tjerë në drejtim meje me menu që e loj, se s'po du ma përly karakterin, se nëse unë du me bo loj, unë tham jam të bo loj. Po nuk o pjesë e Nuk shihet natyrës që teme. është loj përderisa preket familja, edhe nëse e bën loj me dikon familja s'preket. Kështu që ky E ky sa ma është shumë buni mua, serioz. dhe me kishe ka kajt e bla bla bla, që kom thoni pse më ka thonë para kamerave për zemra. Pa i ke qu, një veprime tua, unë i kom këtë screenshot këtu. Tjetra, qëto ma boni, tha, tepër e shëmtume, po më tut. Po kesh me fizikën tem. Unë i kom thonë që ti falesh për sy e faqe, ju gra dhe dhive dhe të arabive. I thash edhe natën e parë kur hini. Se ti nëse falesh hakikat me mish e me shpirt, mas pari fizikun e njerëzve nuk e kesh edhe nuk e komenton. Po. Nuk e kesh edhe nuk e komenton, sepse fiziku, Benito, unë nuk kam asnjë ndërhyrje. Fiziku është dhuratë e Zotit. Unë nuk e kom kriju vetën teme, edhe nuk e kom zgjedh vetën teme. Komplimentoj që sa e bukur je. Jo, e bukur nuk jam. Je. Nga Benito. Unë se kom zgjedh vetën teme që shme konën. Zoti më ka kriju mue. Me qitë gjatësi, me qitë fizik, me qitë ngjyrë syve, nuk kom prej kur gjo unë në fizikun teme, jam njeri që më ka kriju Zoti. Grimi o grim, unë s'po thom që e bukur, unë s'm kom kur e bukur, edhe nuk më vjen mërzi më më thonë shumë tume, nuk prekna. Vi që kum ka përcy që edhe i kum thonën që ti ka po falësh, i kum thonë sy, ka po falësh edhe ka po gjykon fizikun e tjerëve. Tjetra, ma ka bo tha sa kam unë karrierë, tha ti kimin kry s'kije. Benit, nuk mund është më më ofendu mu për karrierën tonde. Qa më hinë xhep mu kjo karriera jote? Qka më hinë mu në xhep fama jote? Ti përderisa nuk e ndonë që ato me mue, ku është interesi jam? Ku është interesi jam? Benit, unë jam pak nashta e shtirë, jam pak e rrept, ama mos harro se jam edhe njeri sinqert edhe jam njeri drejt. Edhe nëse unë gaboj, edhe unë nëse gaboj, për shembull kur jam në debate e drejt për drejt, Benit, jam natyrë origjinale, me të mira, me të qemë natyrë origjinale. E ky, e tani tjetra që ma buni mua, e lete merr vesh familja e vet, pa nuk tonë kështë të përshëndet nanën, mi që kur ai ma afru gati të dëgoja. Qysh tha femën e degenerume, ku hini, ku dul, lloj-lloj fjale ofenduese dhe banale, tha. What? Edhe asnjë fjalë s'ja kom kthye. E tani, kush më, a më the, të kërkoj falje, falja, Benit nuk mund ja fal. Se di, se kush më tha, ti tërkush nashta më ka thonë. Të ka kërku falje, tha falja. Ai nuk e ka ndje, po u shku i ka thonë Gerta. Nuk muj më të falën për një diçka që ti nuk e ndjen, po e thu për sy e faqe. Benit, nuk muj më të falën kur ti je i vetëdijshëm fjalë që ka pi fol. Unë ja di tendencën ku i ka pikat që po don me bue. Sa e ka po famën tem jashtë, edhe tash po këshirë me marrë vëmendje. Unë e menoj që ky tendencë ka krejt me qitë prej vetës. Ty, apo s'ta fat po, mu ekstra, special. Ty të ka kështu të ndame, po ky krejt. Një ka një, veç ti vjen radhë, po mu ka diçka special. Një ka një. Po. A vëdin se edhe unë e kom një, dhe më thonë, hiq pa hi. Ka me hi, pej gjysës, pej gjysës jo, që shpi bjam, as një ave dy, po ka me hi për mi qitë krejt pej vetës, mi ja caru krejt. Po Edhe vetë se ja ka nis. Unë po them... Unë një herë ja kom kthy, edhe mo nuk ka shansa me ja kthy. Ti mund është mua caru për pjesën e vllaut, se është temë delikate. Po. Edhe aty kom me të përkrah unë që tash për të tham. Edhe hiq nëse qa po di unë, unë kom e kanë e para që kom e ngrit zanin. Edhe po besoj kitë shpia mas meje. Sa ajo është temë delikate, për atë pjesë do të me qu zanin edhe do të thonë me reagu. Për sa në tjera. Benit, na foka që s'po bëj debate me ta, se ky a fizikën, a shpikën, a rrejti ta dy orë kenet me mu pa nejtë unë kur me ta. Se ky po don më përly mu, unë s'të lo më përly. Unë nuk të lo më përlyje. Nuk, shpirtin, karakterin nuk e ki në nivel me mue. Shpirtin. Do më thonë, nuk pe gjykoj fizikun, nuk pe gjykoj gjanat materiale, vetëm të pjesa karakterit, në aspektin shpirtnor, Benit, nuk u përshtatë si njeri. Njeri që shpif, pa fakte, pa dëshmi, pa argumente, Benit për mu është njeri rrezikshëm. Po. Për mu është njeri rrezikshëm. Na jena me një lojë krejt, po dohet me i di do A më që të kja, ajo, Alba, pi përshin senet prej jashtit. Këto senet e jëmë bo prej jashtit, prej anës tina, për mu përmend që të mrena. Ky ka bo mënyrë qëllimshme. Shpifsja e produksionit. Ma, për fizik, do më thonë që më ka thonë, qëta është në prejke, do më thonë, në pjesën e moralit, e degenerume, të unë të përshëndet nonën, ajo u kyq. Tani plus ta që ti më nje, pa e njoft hiq. Pa jo, Benit, unë e di. A unë e bile s'po rrej, unë e veç po e fotografin që e ka bo, se e kam po populli. E kam po. Unë e bile me shpik, s'po shpiku. Non, me ndërhy. Edhe ti pas ke po fotografin, po më duket, a? Cilën fotografi? Me lobin, a ke po? Ja. Je ti jo, ky kish po, Doni kish po. Doni? Si ke Doni? Gjithë për pja nga tre emra. Ky me flok dredha. Toni. Toni, Toni. Jo se kum pas. Jo mëre, pa jo mëre, mos e asi. Keq, keq mi Edhe kjo Alba, unë me doshtën e ta asi ta ratoj sa hora, po unë s'po du. Se unë në momentin që ja kuptoj nivelin e njerit, që ka probleme në dëgjimin, edhe flet edhe në shtet në veti, pa u kyq me realitetin, Benito unë nuk e zgjas. Momenti që kini dros monkun të rune, nuk e qas. Ngëm ti mu, edhe pse je flak të din me debatu, e ki aftësin me debatu, ma pak ma ftoftë. Benit, unë e din që unë reagoj veç një herë. Edhe që e një herë vlen gjithë herë. Edhe e di. E, ajo vlen gjithë herë. A ne ule gishtin, kur na pi thotë e ule gishtin? Si piripje. E, ore, Nga bila na pet fjalët sonte e pe mia. bojna një show. A? Sonte. Pe bojna një show dhe, si DJ? Unë a beson, Benit, që kjo është një prej arsyeve që unë zakonisht nuk bëjmë pjesë në kallabllak. Edhe që kjo është një prej arsyeve. Shumicën e rasteve edhe vetë kam dëshirë, po edhe që kjo është një prej arsyeve, Benit, që nuk kam qef me nejt në kallabllak. Nuk kam Ki qef me nejt arsyet e tua. në kallabllak se pika por, a din, unë nuk të lejoj çka dush mu mi lëshu fjalë. Nëse ki me argumente, me fakte, ti kum prit keqës, halal i kuft. A mund të me ditë limitin? Bash. Është me Jo ditë be limitin. jena loje, këtë po të me ditë një A, sen loja, bre, loja si E ka një lojë, limit, e be, ka një e ka një lezet. E. Qysh mund është me këqyr ti njerin si kur të ofendon, kur nesër më vlla, po janë Mu, mirë. arsye pse reagohen se krejt ken kra aninaj. Ku janë? A? Qysh në kranjena? Po ken prej aj atina të kesh. Po, dhe po E, tani mu që aty tani kom reagu, po jo. Prej meje e Jo, jo, de. vish po do më thonë që ke pas drejt, edhe mu mu kthy dhe ke pas Se drejt. shfrytëzoj atë moment, asnjëherë, unë e shfrytëzoj në një moment pa serioz. Kur o për mu, jo për Po, tjetër po, kanë. po. Që është Kështu tema, që Veç ku përfshihem.